Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Elketa Bajrami, ambasadore në e-twinning dhe jam sot këtu online për të krijuar këtë video në shërbim të gjithë mësuesve, drejtuesve dhe punonjësit social, psikolog, bibliotekar, të cilët punojnë në institucionet arsimore, të kenë akses më të lehtë në evente, në seminare, në zhvillime profesionale në platformën e-twinning. Këto janë benefite që platforma e-twinning i ofron falas për të gjithë mësuesit të cilët janë pjesë e kësaj platforme. Duke ju uruar më parë, keni bërë një regjistrim shumë të lehtë në platformën e-twinning, zhvillojmë këtë video online me temën evente dhe trajnime në platformën e-twinning. Atëherë, kemi parasysh që zhvillimi profesional në platformën e-twinning është i drejtuar në zhvillim profesional online, në trajnime online, trajnime face-to-face, janë trajnimet on-site, dhe mësimi pure. Vazhdojmë më tej, por ajo që na intereson më shumë në këtë periudhë pandemie është në trajnimin online, që zhvillohet nga ambasadorët dhe nga shërbimi kombëtar i Shqipërisë. Si do të kemi mundësi të kemi akses pasi jemi regjistruar në platformën e-twinning? Si mund të bëhemi pjesë e trajnimeve online e e-twinning? Konkretisht në këtë trajnim do u shpjegoj në forum video si do të veproni ju për të patur akses dhe për të bërë pjesë e këtyre zhvillimeve profesionale. Atëherë, fillimisht shkojmë në e-twinning.net. Pasi shkojmë në e-twinning.net, dhe kemi thënë që logohemi me username dhe passwordin që ne jemi regjistruar si pjesë e këtij rjeti. Logohemi dhe shkojmë në e-twinning live. Ju sugjeroj gjithmonë që mund të aksesoni në gjuhën shqipe pasi platforma e-twinning ofron këtë facilitet për komunikimin virtual. Jemi në kategorinë e evente. Evenimentet që zhvillohen në platformën e-twinning ju mund t'i gjeni në menynë horizontale të ndodhurate, persona, evenimente, projekte, grupe, forume partner dhe zhvillim profesional. Në dy kategori, evenimente dhe zhvillim profesional. Sigurisht, këto mund t'i gjeni dhe në pozicionin vertikal, kur ju mund të shikoni dhe të arzhënueni rreth lajmeve lokale. Por, mund t'i gjeni të eventet e mia, mund të klikoni dhe mund të gjeni hapsirë të vëzhgoni evente të cilat keni qenë pjesë, ose dëshironi të merrni pjesë. Kalëm tek evenimente. Kur shkojmë në evenimente, mund të krijojmë një event, por mund të ajonohemi dhe në eventet që kanë ndodhur më parë ose do të ndodhin. Mjafton ju të klikoni në një prej datave të cilët doni të informojeni, por unë ju sugjeroj që të shikoni në hapësirën qëndrore të këtij kërkimi dhe të shikoni eventet sot, eventet këtë javë, këtë muaj. Kujdes, filtrimin mund ta bëni dhe në formën eventet e ardhshme ose të gjitha eventet. Jemi të qartë për këtë pjesë. Kalojmë dhe kërkojmë një event sot. Një event sot, konkretisht, kërkojmë një event në linjë. Këto janë event, e kërkojmë në linjë. Ky event është i zhvilluar, shikojmë pak, në ora 13 dhe në orën 14 dhe ka përfunduar, nuk mund të jemi pjesë e këti eventi. Eventet të tjera, sigurisht, janë eventet e ardhshme, dhe duke bërë filtrimin eventet e ardhshme, ne mund të shikojmë çfarë ndodh këtë javë. Kërkojmë një event online, pasi në vend nuk mund të jemi, por mund të bëhemi pjesë duke parë veprimtarit që janë zhvilluar. Shikojmë pak, është ky event, lexojmë rreth eventit, informacioni rreth eventit,
që do të zhvillohet në linë në datën 8:05 në ora 11 deri në 12:30. Mund të marr pjesë kushdo. Janë 80 vende disponibël. Gjuha e përdorur është anglisht. Mund të bashkohemi këtij eventi. Në rregull? Dhe këtu mund të shikojmë pjesëmarrësit, forum, skedarët që mund të ngarkohen dhe më pas drejt për drejt ne mund të hyjmë 15 minuta para se të fillojë seanca e eventit. Kalojmë në një forum tjetër eventi. Një zhvillim tjetër, është zhvillimi profesional. Në zhvillimin profesional, ju mund të gjeni dy kategori, atë të eventeve mësimor dhe të seminareve online. Kemi i parasysh një ndryshim. Eventet mësimor janë kurse të shkurtra intensive, të cilat në stimulojnë dhe në zhvillojnë aftësi tona në edukim. Kurse seminaret online janë sesione, nuk janë kurse, janë sesione komunikimi me video të drejt për drejta. Pra, njësoj në formatin e një eventi online, është dhe seminari online, në të cilin ne kemi mundësi të mësojmë, të shikojmë nga eksperienca e të tjerëve, të flasim, të diskutojmë për tema të ndryshme, përsëri për një rritje profesionale. Tani, filtrimi për eventet e mësimore të afërta dhe seminaret online të afërta i gjeni në vertikalisht, si që shikojmë, dhe mund të shikoni dhe në pjesën qëndrore, ku klikojmë të gjithë zhvillimet profesionale. Të gjithë zhvillimet profesionale, shikojmë një seminar online, i cili është në datën 5. Duke klikuar të seminari online, unë kam qenë interesuar, ju shfaqet kjo forum. Çfarë do të bëni? Unë jam interesuar dhe do ju vi me email konfirmimi i zhvillimit të këtij eventi online. Keni parasysh, në qoftë se eventi online është një seminar, ju duhet të jeni prezent 30 minuta para se të filloj ky seminar. E kuptojmë? Kalojmë në një lloj tjetër eventi. Si tham, eventi tjetër për zhvillimin profesional kemi të bëjmë me eventin mësimor. E shikojmë eventet mësimore të afërta dhe përzjedhim këtë event. Kujdes me vëmendje, lexojmë mirë informacionin rreth këtij eventi. Shikojmë që ky event nuk është i disponushëm për të bërë kërkes nga vetë ne, pasi kërkon kontakt me NSS-n e Shqipërisë. Në regull deri këto, vazhdojmë pas, kërkon një tjetër forum, eventi, në rastin ton event mësimor të afërt. Çfarë eventi është, shikoj që kjo është një event titulli i pozicionuar këtu, dhe shikoj rreth eventit, shikoj të dhënat rreth këtij eventi. Ajo që më bie në sy është që ky event nuk është për Shqipërinë, pasi shtetet janë të kufizuara për mësues nga Armenia, Azerbajxhani, Gjeorgjia, Jordania, Libani dhe me radhë. Kalojmë në një forum tjetër të zhvillimit profesional, duke klikuar të gjithë. Zgjedhim seminar online. Përsëri, themi jam interesuar në të njëjtën forum. Tani, ajo që do sugjeroja unë në zhvillimin profesional, po sidomos në eventet që do të ofrohen nga NSS-ja, Ministria e Arsimit, e drejtuar nga Ornella Koleka, NSS-ja për Shqipërinë, unë do sugjeroja që më parë të krijoni të miqësi lidhje në rjetin tuaj me NSS-n e Shqipërisë, të dërgoni kërkesë për miqësi, jo vetëm, por dhe të ndiqni aktivitetin. Mjafton këtu të dërgoni një kërkesë për kontakt, si dërgohet kërkesa për kontakt, se unë isha mike, dërgoj kërkesë për kontakt, okay, më pas ndish, pse, pasi ju mund të shikoni të gjithë veprimtarinë dhe eventet që krijon Ornella Koleka. Në rregull, dhe atje mund të shikoni gjithë evenimentet që janë krijuar prej saj.
dhe mund të bëheni pjesë e trajnimeve që zhvillohen. Jemi të qartë për këtë pjesë. Personat të tjerë të cilët unë do ju sugjeroja, të cilët kërkoni të dini më shumë, të merrni më shumë, të trajnojni më shumë, mjafton të klikoni rreth ambasadorëve të Shqipërisë. Si Petrina Mataj, Rovena Hoxha, Aida Lumshi dhe të gjithë ambasadorat e Shqipërisë. Ju sugjeroj të jeni pjesë e trajnimeve online, për ne ka qenë një dritare e cila na ka hapur mundësitë e komunikimit europian, të zhvillohemi shumë profesionalisht, të kemi kërkesa të reja, të mësojmë shumë, të adaptojmë vlerat dhe mënyrat e komunikimit që kemi marrë, që kemi shkëmbyer me mësuesit europian në mësimdhënien ton dikur tradicionale, tashmë të një evolucioni të lartë. Faleminderit dhe ju mirëpresim në trajnimet në platformën e Twinning.